الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد ترسبكتور تلشيكوس السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نشكون يتاكيم إري i emisionit ton dhe tuaj kam një problem. Jemi edhe kësaj herën në transmitim të drejt për drejt, duke ditur për tashmë edhe rregullat e emisionit ton për ata që kanë rastin të shohin për herë të parë ose që nuk janë të informuar. Ju bëjmë me dije se në kjo emision është i drejt për drejt dhe është kontaktiv. Mund të parasiteni përmes telefonit që tashmë do të shfaqet edhe në ekranin tuaj dhe në këtë rast pra ju do të mund të parasitni problemet tuaj, jo pyetjet që kanë të bëjnë me ndonjë nevojë për ditë në mënyrë të përshpejtuar se si është një rregull apo një dispozit fetar për diçka të caktuar, por çështjet që kanë natyrë problemore dhe që kërkojnë një çësje pak më të zgjeruar. Pra nuk i preferojmë telefonatat të shumta, dëshirojmë disa probleme që atyre të mundemi të japim përgjigje me asa ne kemi mundësi dhe kemi kapacitet të i rrumbullaksojmë ato probleme. Pastaj, ju bëjmë po ashtu me dije se edhe nga vetë natyra e emisionit ka shumë të tillë që ngurojnë të paracitën drejt për drejt dhe ata në fakt dëshirojnë që problemi tyre të arrit deri tek ta quaj veshët tanë dhe të marrin përgjigjen kështu në mënyrë vizive. Pra, ne ju bëjmë me dije se ata mund të paracitën në regji në po të njëjtë numër dhe në atë rast ata do të lënë të shkruar pra tek regjia pyetjen problemin e tyre. Pra nëse dëshiron që ajo të jetë drejt për drejt sonte, ndërkaq mundësia tjetër është edhe që të na shkruani në adresën elektronike kam një problem @qsivizks.com. Të respektuar shikues, jemi në javën e fundit të muajit 2012. Jemi respektivisht të mërkurën e fundit. Pra kemi filluar pra që ditët e këti viti të jenë më pak se një javë, pra kemi filluar që t'i numrojmë në gishtat e dorës. Ditët e mbetura janë pak krahasim pra me ato 360 ditë që kaluan pra me ditën e sotme, dhe edhe pse disa herë më parë, viti 2012 ishte paralajmëruar se të ishte një vit kataklizme, një vit tërmeti, një vit edhe kiameti. Pra, sikur që ishte konkretisht data 21 e këti muaji që pritej nga parashikimet të filozofëve ose filozofisë e cila mbështetej pra nga fisi Maja, që kishin paracitur ata ose kishin paramenduar në paralogaritë e tyre se kjo datë dhe ky vit do të ishte vit i kiametit. Ndonë se kemi folur edhe një javën e kaluar, kemi folur edhe para dy javë për këtë emision, për këtë çështje më falni, dhe nuk do të kishim dëshiruar që të zgjatheshim më tepër në të njëjtën temë. Mirë po, unë për sot dua që të citoj një ajet nga surja El Hadid, një sure mekase, sureja e hekurit, kështu quhet në Kur'an, pra një sure. Dhe aty gjejmë një ajet pikrisht pra ajetin 16. Allahu i plot fuqishëm ju drejtohet besimtarve me një vështrim tash të veçantë. E më duket se ky ajet në dijen time e ka vendin që të lexohet sonte. Jo vetëm sonte, por të lexohet edhe sonte. Nëse për shumë kë gjatë ditëve të kaluara data 22 dhjetor 2012 nuk kishte kuptim. Nuk kishte kurfar plani projekti
që mund të paracitej para të tjerve për diçka që e kalon të datën 21 sepse gjithnjë për disa mendohi se është e kotë dhe nuk kishte as pak arsye që të bisedohej, të flitej, të planifikohej, të bëheshin përgatitje për çfarëdo organizimi të jetës mbas kësaj date. Sepse si pas tyre ishin jo në më dyshje, por disa dhe të bindur se bota vetëm do të shkatrohej. I gjithë komuniteti fetar, pa përjashtuar të gjithë, por në theks për në vendin tonë, të gjithë haxhallarët u vun në shpjegim të çështjes së kiametit, i cili do të ndodhë një ditë. Dhe ne nuk do ta dim ditën se kur do të ndodhë, por megjithatë kishim mundësi në bazë të leximit të ajeteve kuranore që flasin për ndodhinë e kiametit, e po ashtu edhe përshkrimit të detajuar të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam për ndodhinë e kiametit, për shenjat të cilat do të ndodhin para se të vjen kiameti, ne kishim guximin të thonim se jo, nuk do të ndodhë më 21 dhjetor. Dhe ajo ndodhi, thash. Mirë po, nuk është çështja krejt të flasim se a ishte teoria e majave, apo teoria fetare ajo islame që dolën të sakta. Ne nuk kishim më dyshje në saktësin dhe në epilogun e ngjarjes, por ajo që dom të nënvizojmë në këtë rast është, a thua vallë, u bë mjaft më për shumë njerëz, të cilët për çështjet fetare, islame sidomos, i kishin dyshimet e tyre të kohë paskohshme, të cilët mendonin se feja është një dogmë e cila nuk përshkruan gjë të realshme, por njerëzit pra nga njëherë të mpirë me opium, si është quajtu besimi, din të besojnë në diçka, të adhurojnë diçka, dhe të programohen në një sistem vlerash që për bazë kanë fenë, e që realiteti i tyre ndoshta nuk është edhe gjithë aq shkencor, gjithë aq i pranueshëm, e tjera. Në televizionet të ndryshme u debatua edhe, pati pra edhe debate rreth realitetit se çfarë është dita e kiametit, a mund të ndodhë apo jo. U dhan opinione të ndryshme. Mirë po, ajo që unë dëshiroj të nënvizoj, pra, në dritën e ajetit 16 të surës El-Hadid, ku Allahu thët, Alam ya'ni lil-ladhina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillahi wa ma nazala min al-haq. A nuk e erdhi koha, thët Allahu, që besimtarët të shprehin respektin dhe frikën e tyre ndaj Allahut dhe ndaj fjalës së tij, Kur'anit. A nuk u bë më mjaft me doktrina e dogma e me izma të ndryshëm të cilët fusin huti në mendjet e njerëzve? Madje edhe të ashtu quajturit besimtar që besojnë në diçka për dallim prej ateistëve, e madje edhe më tepër, ma djelë tek muslimanët të cilët ndihen se janë musliman, deklarohen si të tilë, ma djelë dhe shfaqin ndjenja besimin nga njëherë në jetë, me gjithatë, jo në gjdo moment dhe jo në mënyrë të duhur e kanë respektin për Allahun dhe friken për të, e kanë respektin dhe friken prej Kur'anit respektivisht mësimeve që dalin prej ti. Kur ka kërthrim prej Kur'anit ta marrin seriozisht, kur ka ndë një myshde, ndë një siharish prej Kur'anit, po ashtu të gëzohen pa dyshim, a nuk është koha që këtë realitet tashmë,
ta kuptojnë se cila është e vërteta. Kul, gja el haku, wa zahëka el batil, inna el batila kane zahuka, thuaj o Muhammed, tregoju njerëzve, se erdi tashmë e vërteta, me ardhjen tënde në tokë, me zbritjen e Kur'anit, dhe me dërgimin tënd për profet, tashmë ka ardhur e vërteta. Dhe është zhdukur më e kota, ndonë se e kota vazhdimisht më vendin e ka pasur në zhdukje dhe lajthitje në humbje. Por, kur vinë argumentet e gjalla, edhe pse e kota e ka pas vendin poshtë, me gjithat argumentet kur janë të vjetruar apo e quaj, ndoshta nga një herë e kota mund të ngatrohet me të vërtetën. Por kur vjen e vërteta e shesht, e qasshme, e cila vërehet, preket, shijohet, ndihet në një mënyrë apo tjetër, atëherë edhe më lehtë është të kapemi pas të vërtetës, ta pasojmë atë, pastaj t'i njohim të pavërteta dhe të largohemi prej tyre, sepse nuk janë më pjesë e jetës tonë ato. A nuk është koha tani më të respektuar teleshikues, besimtar të nderuar? A nuk është koha që vërtet, pas këtyre trillimeve që i patëm, jo të mjaftohemi me shprehjet falënderit hoqëse në rahatove që nuk po ndodh ka kiameti, po është koha dhe është momenti dhe kjo është thirrja jonë sonte, kjo është mesazhi i kësaj hymje që po e bëjmë në emisionin, kam një problem, që ta kuptojmë të vërtetën. Nëse hoxha paska folur dhe të paska rehatuar para 21 dhjetorit, dhe ti praktikisht e pasë me 21 dhjetor, madje, asë një ndryshim klimatik ndryshen nga një ditë para ose prapa nuk patëm. Nuk patëm asë atë ersiren e paraftyruar që filluan pastaj të zbehin se jo, nuk do të ndonë ndoshta kiameti, por do të ketë një ersiren në tokë prej 3 ditëve. Pastaj, nuk patëm asë dikun në qoshët të botës, në qoshët të globit a quaj, në vendet të largëta prej nesh, ndë një qërregullim natyror, që të mendohet se të pakten nëse s'ja kanë qëlluar tërsisht, bile pjesisht, diçka kanë qëlluar. A është koha që tasht ju ta kuptoni se hoxha nuk po flet nga hamendja? A dini pse? Jo se hoxha është profet, por është i obliguar që derisa është hoxh, ta interpretoj fjallën Allahut dhe fjallën e të dërguarit Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam. Në të kundërtën, nëse ai përbindjen e tij ndoshta mund të devijojë, të dështoj, janë të tjerë të cilët e korrigjojnë, janë të tjerë të cilët do të ngrehin zërin e tyre të arsyes kundër këtij hoxhe i cili trillon. Në një mënyrë apo tjetër, e vërteta plasohet, e vërteta vazhdon dhe atë nuk ka kusht ta kundërshtoj. Edhe nëse në një moment do një hoxh eventualisht dobësohet, zmbrapset, humb elanin në punën e tij, e vërteta mbetet e vërtetë. Mirë po, për ty si besimtar, a është koha tashmë që të kesh në kujtesën tënde gjithnjë Allahun? A është momenti që tashmë jo vetëm të kuptosh se Islami të rehatua ka në një moment dhe ti duhet ta vazhdosh jetën tashmë me çfarë do programi? Jo, është momenti që përkundrazi më tepër tani duhet të shtohet edhe frika edhe respekti ndaj Allahut të plotfuqishëm. Wala yakunu kalladhina utul kitaba min qablu fa tala alayhim al amadu fa qasat qulubuhum. Mos u bëni si istarët e librit, të cilëve më parë ishin zbritur argumentet e Allahut, por ata çështjen e besimit, edhe pse argumentet, edhe pse mrekullit, edhe pse fuqizimi i një profeti kishte ardhur me argumente mbi natyrore, të jashtë zakonshme, me mrekullira të ndryshme, ata edhe pse kishin parë realitetin, nga njëherë hezitonin që të besonin
dhe thonin në regull, por ne këtë do të alojmë ma vonë, fe tale alejhimul emedu, fe kaset kulubuhum. Pastaj, ata kur elan për ma vonë, kur ata nuk e futën vetën në besim derisa argumentet ishin të gjalla, të ngrohta, të freskta, atëher kur uftohen argumentet, kur u largua koha, pastaj zemrat e tyre unguruan. O këthirum minhum fasiqun. Pa dyshim pra, shumë prej tyre janë që kanë dalë nga rruga Allahut. Dijeni, o njerëz, vazhdon ajeti tjetër, dijeni se Allahu e ngjall tokën pasi e kishte vdekur, pasi të ndodh dimri, pasi të jetë në një stin kur nuk është pjellore toka fare, Allahu ka kapacitetin të ngjall atë dhe të bëj pjellore pastaj. Dijeni se Allahu jep argumente të shumta për njerëzit që din të mendojnë. Dijeni se Allahu është ai që në jetën tënde, në vetë vetën tënde, në natyrën dhe rrethin që ty të rrethon, të jep argumente se pa dyshim, pse nuk ka ndodhur kiameti, do të ndodhë vdekja. Pa dyshim, kiameti një ditë do të ndodhë, edhe pse ne nuk ja dim datën dhe ditën, a një ditë do të ndodhë. Pa dyshim se ne do të ringjallemi të gjithë, besuam apo nuk besuam, deshëm apo nuk deshëm. Pa dyshim se të gjitha këto do t'i përjeton i tërë njerëzimi prej njeriu të parë Ademit a.s. deri të njeri i fundit që do t'jetoj mbi sipër faqen e kësaj toke, para se të ndodhë kiameti. Të gjithë do të ringjallën dhe të gjithë do të kuptojnë realitetin dhe thirrjen profetike, thirrjen e profetëve në mënyrë zinxhirore prej Ademit alayhis salam deri tek profeti i fundit Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, që Allahu i thot Muhammedit, ne nuk dërguam asnjë profet para teje përposa ai të thërras që nuk ka zot tjetër që meriton të adhurohet posa Allahut dhe se vetëm atë adhurojeni. Pra të gjithë profetët kanë thirrë në këtë postulat. Andaj kur do të dalim para Allahut, do të kuptojmë këtë realitet, por atëherë për dikë do të jetë vonë dhe nuk do të jetë e mjaftueshme vetëm pse do ta kuptojë realitetin. E disa të tjerë, të cilët kanë qenë të vëmendshëm në thirrjet e Allahut, sa kanë qenë gjallë në këtë jetë, në këtë botë, ata në të kundërtën pra do të jenë shumë fatlum. At ditë do të jenë të buzëqeshur, at ditë nuk do të kenë dëshpërim, nuk do të kenë pikëllim, nuk do të kenë frikë në zemrat e tyre. Atë ditë kur të gjithë friksohen për peshorën, për veprat e tyre, se si do të dalin dhe çfarë do të jenë, ata do të jenë të qetë, sepse e dinë se kanë qenë të vëmendshëm. E është momenti të respektuar shikues, që besimtarve t'ju vjen një këndelje, dhe ta dinë se është momenti që tashmë ta besojnë Allahun. Kjo sure, ose kjo ajet, thuhet se ka zbritur në Medinë, pikrisht, në kohën kur munafikët ishin paraqitur, pra dhe kishin menduar se për vërtetësinë e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, për sahabët, për Islamin në përgjithësi, për fitoren e tyre, triumfin e tyre të ngjashëm, dhe Allahu i plot fuqishëm kur i jep argument shtesë muslimanëve dhe e fuqizon të vërtetën. Kur i bën që besimtarët të shpëtojnë, kur i bën që besimtarët e sinqert të jenë të gatshëm për të punuar në qytetin e Medinës. Pra ishin argumente këto që Allahu tashmë ju bën thirrje besimtarëve. A është koha që tashmë e vërteta pasi është shfaqur ju në tëkësha kulubukum bi dhikrillah, me kujtimin ndaj Allahut, me përmendjen ndaj Allahut, me dhikrin ndaj Allahut, a nuk është koha që tashmë ju kështu të veproni dhe me Kur'anin të njëjtën kohë? Mos u bëni sikur ata, të cilët një kohë të gjatë, pra është fjale për i thartë të librit, një kohë të gjatë pas ju vinin argumentet, i lenin dhe nuk ju besonin atyre. E me vonë, pastaj zemrat e tyre
ngurcoheshin dhe shumica prej tyre janë të dalë nga rruga e Allahut, janë të dalë nga vizioni e Allahut, nga mëshira e Allahut. Të respektuar shikues, këtu po bëjmë një shkëputje të shkurtër dhe ne do të kthehemi pas pak për të vazhduar emisionin ton me problemet që deri tashmë veç kanë arritur tek ne, ku ne do t'ju përgjigjemi atyre halleve, atyre brengave të cilat të shkruar edhe i me tash në kanë ardhur dhe prap ju bëjmë dije se jemi në pritje po ashtu edhe të telefonatave tuaja në numërin që tashmë e keni në ekran dhe aty mund të parasiteni drejt për drejt gjatë emisionin. Ne do të bëjmë një shkutje, do të themi pas pak. Rikthehemi në emisionin tonë të drejtë për drejtë, kam një problem dhe ne tash do të përgjigjemi. Në fakt duhet të bëjmë dije se kjo pyetje që do të fillojmë ose ky derd, kjo breng që do të fillojmë të elaborojmë tani na ka mbetur që nga java e kaluar dhe i kërkojmë ndjes kësaj shikuese tonë që ka dashur që ta merr të përgjigjen, por ne nuk arritëm në kohë që të përmbledhim edhe atë që u kërkonte. Në fakt, derti i saj, brenga e saj, përbëhet prej disa aspekteve që nuk janë të njëjta, në fakt, mirë po, emrusin e kanë të përbashkët, thjesht nuk ka rehati në jetë. Dhe ndonë se kjo motër, në fakt, përshuan edhe disa detajet të saj të moshës, të vendit prej nga vjen ku është e martuar, por ne do të ikim atyre dhe do të përmendim gjërat më interesante që janë, thotë jam e martuar dhe kam dy fëmijë. Fillimisht thotë jam e arsimuar, kam një përvojë të gjatë në punë, kam pas një jetë të këndshme, domethënë kam punuar disa lloj punësh, punën e fundit që kam punuar në një kompani ajrore. Thotë që nga viti 2010 thotë më kanë largu nga puna pa ditur arsyet. Dhe prej asaj kohe faktikisht nuk është në marrëdhënie pune. Pra kjo është një problem që ajo e vën në pah, por problemi tjetër që e vën në pah dhe që në fakt është më madhor dhe rrjedhimisht nga dy probleme sikur dëshiron të di se çfarë po ndodh me te. Është thotë marrëdhëniet me burrin tim nuk i kemi tashmë ku me ditë sa të mira. Thotë nuk di se si ta përshkruaj, por ai edhe pse e kam pëlqyer pra kur jemi martuar, në jetën e tij të përditshme është bukur i dhunshëm. Pra është i vrasht në jetë. Ka një kohë që unë e kam zbehur dashurinë ndaj tij, sidomos kur kanë filluar të futen dyshimet në mua rreth tij, pra për shkak të tradhtisë bashkëshortore që dyshoj thotë. Është fjala pikërisht me një femër që i kam pranuar, thëtë se janë në një vend punë dhe kanë në shoqëri, mirë po me vonë kam filluar të dyshoj se shoqëria e tyre është më e thellë se sa vetëm ashtu si përfaqësore. Thëtë prej aty, jeta ime, thëtë ka marrë të të pjezën dhe unë më nuk di se kujt t'i besoj më. Pra kam humbur besimin nga të gjithë njerëzit. Thot, andaj kërkoj çfarë të pëndodhë me burin tim i cili afër fëmijëve, afër familjarëve, gjithë një, thot, më kritikon. Pastaj, thot, nuk orvatet që për mua të
lodhët dhe të gjej punë e të ngjashme. Duke i dëshiruar kësaj motre dhe të gjitha nënave që kanë fëmijët e tyre, të gjitha bashkëshortëve që janë të martuara, jetë të lumtur me probleme sa më të vogla, e pa probleme, është e pa mundur që të kaloj jeta, por të jenë sa më të zgjedhshme, sa më të kapërcyeshme. Megjithatë, kjo motër vërehet pra se problemet me burrin i ka në dy fusha. E para është që ka të bëjë direkt me te dhe që është mjaft serioze, dhe e dyta, sikur ndoshta kjo kuptohet se është satisfakcion i saj, që edhe nëse me burrin nuk i ka marrëdhëniet aq të ngrohta, atëherë pse të mos kem vendin e punës, thjesht pse unë të mos punoj. Dhe kjo është tashmë një breng që sa i përket rehatisë bashkëshortore, sikur me duket se vje në kundërshtim njëra pjesë e pyetjes ose e dertit dhe brengës me pjesën tjetër. Sepse vendi i punës dhe humbja e vendit të punës, madje pa arsye, largimi nga puna e të ngjashme, duke ditë se për një femër punësimi jo që është indaluar, por të njëjtën kohë duhet të dihet dhe për këtë kemi folur, sidomos në fillim të këtyre emisioneve të kam një problem, rreth punësimit të femrës. Pra, me përgjësi e themi se femra mund të punoj, por nuk obligohet që ta bëj një gjë të tillë. Madje, ajo ka disa detyra që shpesh herë me punën e saj, jashtë shtëpisë bien ndesh, sepse detyrat e saj, të cilat i ka obligative me rastin e kontratës martesore, janë primare për t'u përfunduar dhe nuk guxojnë që ato të vihen në rend të parë, e puna e cila vetëm lejohet, pra, e cila mbetet në situatën zero po e quaj, të merë prioritet dhe të kaloj mbi punët të cilat janë farz nga ana e Allahut të plotfuqishëm. Një femër, fillimisht është vajzë e dikuj që si e tillë, si e vogël, nuk ka obligim që ajo të kujdeset për vetë vete as për dikë tjetër. Kështu, ajo në këtë rast, pra, si femi, është e barabart edhe me meshkujt, edhe me vëllan e saj. Dikur me vonë, ajo mund të jetë pra bashkëshorte e dikuj. Që në këtë rast, pra, edhe si bashkëshorte, nuk obligohet që ajo të punoj për vetë vete, as për dikë tjetër, pra që ta mbaj familjen. Madje, nga bashkëshortet, nga meshkujt, që janë të aftë për martesë, që kërkohet prej anës së Allahut, që ata të martohen, nëse i kanë aftësit, përmendet se aftësia tyre nuk lidhet vetëm me fizikun e tyre, vetëm me aspektin biologjik, por aftësi për martesë do të thotë edhe përgatitja e tyre, aftësia e tyre materiale, për ta strehuar, për t'i siguruar vendbanim bashkëshortës, ushqim dhe veshmbathje. Kur këto tri elemente, një mashkull është në gjendje që veç vetës mund t'ja siguroj edhe bashkëshortës, pra atëherë ai mund të aplikoj ta quaj për martesë. Edhe në këtë rast, gruaja pra nuk është e obliguar që të punoj dhe të siguroj kafshatën e gojës. Më vonë ajo mund të jetë nën e dikujt. Si e tillë, nëna nuk obligohet që t'i mbaj fëmijët e saj, për dallim prej babait. E por në këtë rast tash ne flasim, kur ajo është nën pavarësisht fazës në cilën i ka fëmijët, pra ajo nuk obligohet prapë që të punoj për vete dhe për fëmijët e saj, por e kundërta fëmijët e saj, ata duhet të punojnë që ta mbajnë nënën e tyre. Njëjtë është pra edhe kur ajo është motër, i vëllai i saj në mungesë të babait, në mungesë të burrit të saj dhe respektivisht të fëmijës së saj, është vëllai që i mbulon të gjitha këto që asaj eventualisht i mungojnë. Dhe kur njëri prej këtyre antarëve esencial të familjes, pra babai në rast se është e pamartuar, apo burri në rast se është e martuar,
apo fëmija në rast se është e martuar dhe i ka vdekur burri, ose burri është por është i paaftë për punë, atëherë fëmija është, atëherë këta tre mbulohen, por nëse nuk janë njëri prej këtyre të aftë që ta mbulojnë atë, atëherë është vëllai, në një mënyrë apo tjetër femra, të pakta janë situatat që ajo obligohet të punoj për ta mbajtur vetveten dhe familjen. Unë kur e them të pakta, e di se ka përjashtime, e di se ka femra që detyrohen të bëhen meshkuj në shtëpi, dhe sidomos në sistemet e jetës, pra ka sistemet që nuk e mshirojnë femrën nga puna, sido që tjetë, pra ajo obligohet nga njërë të punoj. Në rastin konkret, motra për cilën ne kemi filluar pra të elaborojmë dertin e saj, brengën e saj, ajo ka filluar të dërtohet pse e ka humbur punën. Pavarësisht pajditur unë rrethanët se puna e saj ka qenë e lejuar apo jo për te, se ka një punë që mund të jetë e lejuar, por jo për gjithkënd. Ka një punë që mund të jetë edhe për femra, por jo për një femër të caktuar. Pra, varet prej vendit të punës, varet prej natyrës së punës, fare punon, varet edhe prej ambientit të punës. Në një mënyrë apo tjetër, femra duhet të ketë parasysh se duhet të i punoj nëse punon në një ambient tërësisht të pastërt, ku nuk i rrezikohet asaj nderi. Ku nuk i rrezikohet asaj, pra, ajo që është më qenësore pra morali i saj. Sepse nuk vyn ajo euro që e fiton një femër dhe të paktën është në një vend ku mund të etiketohet, të paktën. Të paktën është në sytë e burrit të saj e dyshimt. Të paktën fëmijët e saj nuk mund të fusin duart e tyre për nënën e vetë në ujtë valë si shtatë populli, sepse vendi i saj i punës është ndryshe. Shumë kush për të vetë, njerës të vetë, mendon se jo, ata janë gjithëherë të pastër, motra ime gjithëherë është e pastër, bashortja ime gjithëherë është e pastër, nëna ime gjithëherë është e pastër, e të gjashëm. Mirë po, sikur në këtë pjesën tjetër të pyetjes tënde, ose të dertit tënde, të brengës që e ke shpalosur, është përgjigja në këtë që ne po e përmendim. Pra bashorti juaj, ju dyshoni, madje edhe dyshimin tuaj e keni përmendur pak sa dhe më bindë shumë në pyetje, të cilët i ka unë qëllimisht. Mendoni se ai pikrisht ju ka harruar juve dhe me atë shoqen e punës, me atë kolegën e punës, e sa të shumë ta janë këto raste. Sa të shumë ta janë këto raste kur këtu fillon nga cmimet e djallit, nga cmimet e shejtanit. Sepse, jo rasisht respektuar shikus, Allahu nuk ka lën vend, nuk ka lën hapsir që një bashkull i huaj të punoj në një ambient të afër të mbyllur me një femër të huaj, sepse pavarësisht sa janë në gjendje ata ta shprehin besnikërinë e tyre, sinqeritetin e tyre, ndershmërinë e tyre, ata rrezikohen të respektuar shikues. Këtë shumë kush e demanton, dhe ka qef nga njëherë që ta paraqes islamin, ta paraqes fjalën e Allahut, ta paraqes traditën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam se ka të bëjë me arabët, ndoshta për ata vlen kjo, por ne jemi njerëz të sinqertë, ne jemi të besës, ne jemi të fjalës, e jo të respektuar shikues. Kjo gjë nuk ka të bëjë me baza racore, as me ngjyra dhe kombësi. Kjo gjë ka të bëjë me gjinitë e njerëzve, mashkull dhe femër. Dhe Allahu është i gjithdijshëm, ai na ka krijuar të gjithëve dhe e din se ne çfarë përmbajnë. Lexova gjatë kësaj jave të respektuar shikues një artikull shumë interesant në të përditshmet tona. Në Amerikë, titulli ishte madje i tillë që të bënte ta lexosh atë artikull, pra çuditërisht sipas tyre artikull shkruesve, një gjykatë në Amerikë se si kishte vendosur në favor të një burri
i cili kishte diskriminuar një femër. Çfarë është fjala? Një stomatolog kishte larguar nga puna pa arsye, pra pa vonesa të asaj femre, ndimsen e ti, asistentin e ti, për shkak të bukurisë së saj. Dhe ai ndonë se nuk ishte paraqitur me rastin e largimit të saj nga puna, ndo një arsye, ajo kishte paditur atë se pa ndo një arsye, pa ja tërhequr vëretjen e kishte larguar atë nga puna. Dhe kur erdi kohë që ata të dalin para trupit gjykuës, burri tha kështu, kjo ishte e bukur dhe bukuria e saj e pash unë në vete se rrezikon të më aprish familjen. Pra, duke pasur parasysh se ligji qysh është pra në përgjësi në botën përëndimore, ku nuk paramendohet që nëse një mashkull ka aftësi dhe ka mundësi materiale që të martohet dhe me një grua tjetër që ai të mund të bëjë një gjë të tillë. Pra, thjesht, nëse ai i bie syri i ti në një femër tjetër, pasi që është i martuar dhe ka ndërtuar familje, ka krijuar familje, për të bërë dashuri me këtë tjetër, me domos që o do të bjerë në tradhti bashkëshortore, o duhet të divorcohet me gruan e parë. Pra, thjesht ta prish familjen. Dhe ai thot, unë e pash veten se po shkoj ka prishja e familjes, këtë nuk e dëshirova, thot, dhe e pash më të arsyshme që ta largoj nga puna këtë ndimë se timen për shkak të bukurisë së saj. Dhe gjykata e mori parasysh gjendjen e tij emocionale dhe tha, familja për ne është më rëndësishme se sa emocioni i tij, andaj e konsiderojmë se ky në ruajtje të familjes, pra e ka larguar më të drejtë këtë bukuroshin nga puna, vetëm e vetëm që të mos përpjeket zemra e njërit në tjetrin dhe të binë në dashuri dhe kësisoj pra të detyrohen ndoshta edhe të dytë që të prishin kurorët e tyre me burrat, me bashortet e tyre, pra burri me gruan që ka në shtëpi dhe kjo grua me burrin që ka në shtëpi, pra për të martuar. Të respektuar shikues, për këtë tashmë nuk ka vend që njerëzit të flasin me burëri, me besnikri dhe t'i akuzojnë hoxhallarët se ju i shtrëngoni gjërat dhe gjithherë mendoni këtë ka e keqja. Argumentet e përditshme flasin për ndryshe nga kjo. Ajo që sot quhet tradhti bashkëshortore i kemi titujt e kronikave të zeza shpeshherë të mbushur me këso lloj ngjarjesh, të cilat për fatin e keq në vendin ton pastaj ato po psojnë edhe me fatalitet nga njëherë. Ato po eskalojnë dhe po shkojnë drejt edhe krimit pastaj dhe gjakosjes së njerëzve. Sidomos pra në shtetin am, ju e shihni se çdo ditë dukuri të tilla të vrasjes, nëse i shihni, ose të ngatresave, për motiv 80-90% të tyre kanë pra çështjet e ndershmërisë dhe të moralit. Nëse një djalosh 20 vjeçar, 25 vjeçar, e vran një tjetër 45 vjeçar, 44 vjeçar, për çfarë motive ndodh kjo? Për shkak se ky më i vjetri ishte në dashuri me nënën e tij 40 vjeçare. Pra në lidhje jashtëmartësore e të ngjashme. Këto janë që e rrethojnë këtë javë në fakt, këto ditë. Ato që ndodhin pra në vende të ndryshme, sikur kjo e fundit që përmenda që ndodhin në Kavaj, shqetëson një vend pra thjesht dhe vjen deri te krimi, vjen deri te thërrja me thika të ndërsjellta pra dhe kësisoj përfundon njëri prej tyre edhe me vdekje rrugës së tij për në spitalin e Durrësit. Çfarë na flasin këto? Ne këto na flasin se punësimi i juaj motër e respektuar ose humbja e vendit të punës nganjëherë është hajër. Sepse më e lehtë është për ty që të dyshosh në burrin tënd sesa të dyshohesh ti. Duhet në këtë rast ta falenderosh Allahun, shqyrë që unë në vendin tim të punës nuk u gjinda në pozita të cilat burri im do të dyshonte, do të më shkurorzonte,
dhe divorci jon pastaj do të kishte pasoja sepse unë më edhe po të ishta më e pastët se Maria, siç e thon, se Mariemja, nuk ka kush që do të më besonte për besnikrinë time, sepse jam divorcuar me dyshime të moralit. Për këtë arsye, punësimi mos t'ju brengos juve, sidomos nëse burri juaj kujdeset për aspektin tuaj financiar. Ajo që duhet ju të brengoseni është se sa ju arrini që nëse e gjeni atë vend punët ta gjeni konform praktikës islame, pra konform rregullave islame që ju të mos shkeni në ndonjë parim fetar, i cili edhe në rast të mos të kalimit të ti mjafton që ai i vetëm të jetë për mëkat. Ndërkohë që çështja e burrit tuaj se keni dyshime të ngjashme, atëherë dhe një ta gjë pra ka trimëruar që përkundër dyshimeve tuaja që keni ndaj tij, ai juve që të kritikon, madje afër fëmijëve dhe afër familjes, të jetë i dhunshëm me ju, atëherë vërtet vën në pikpyetje karakterin e tij dhe karakterin tuaj. Pse ai ka zhguzimshëm sjellet, sidomos ju keni përmendur që fëmijën e madh keni 11 vjeç, pra para fëmijëve të cilët tashmë janë fëmijë që dallojnë, edhe pse nuk janë në moshë madhore, ata janë fëmijë që tashmë din të dallojnë të mirën nga keqja, të bardhën nga zeza, din të dallojnë jetën komode, jetën me lumturi në familje dhe jetën që është me brenga, me thashetheme, jetën që është me gjuajtje të fjalëve, me thumbime, pastaj me akuza, me fjalë të dhunshme, të ashpra ndaj prindve, që në fakt ato ndikojnë shumë negativisht në ndërtimin e personaliteteve të fëmijëve të cilët pra rriten në ambient konfliktuos familjar, sidomos kur është në pyetje prindrit, babaj dhe nëna. Atëherë pra, ju duhet të mendoni thjesht, ju duhet të zgjeroni diapazonin e dijes fetare posaçërisht. Ju duhet të dini se ç'është e juaja dhe ç'është e huaja. Ç'është ajo që ju takon juve dhe ç'është ajo që e kërkonin e ndoshta nuk ju takon. Çfarë keni të drejtë të veproni e çfarë nuk keni të drejtë? Çfarë keni të drejtë të kërkoni e çfarë nuk keni të drejtë të kërkoni? Pastaj, në suazat të këtij avancimi tuaj, mund të kërkoni pastaj edhe prej burrit tuaj që të ketë sjellje njerëzore, sepse ju si njeri i dinjitetshëm, si femër burrërore në këtë rast, nuk e meritoni që një i dyshimt në moralin e ti, ju me kaq lehtësi pra ju në përkëm të sillet dhunshëm me ju, të krijoj situata konfliktuose të ngjashme. Ngriteni personalitetin tuaj, dinjitetin tuaj, kryeni ju detyrat e shtëpisë dhe bëheni të pafuqishëm burrin tuaj, që duke mos qenë ai kryes i mirë i detyrave të shtëpisë, të turpërohet e jo të krenohet edhe më tepër. Kërkohet punë pra, kërkohet nga ju punë jo që të punësoheni dikun dhe ai punësimi të jetë për ju satisfaksion dhe harresë e asaj që po ndodh, sepse shejtani nga këtu dëpërton motër e nderuar. Një ditë prej ditëve, përderisa morali për ju, nderi për ju është çështje e shenjtë, kur ju e kuptoni se për bashkëshortin ajo nuk është më e shenjtë, në momenti kur shejtani i cili punon në çdo moment, eventualisht me kolegun e punës, dhe sa të shumë të rastet e tila janë, pra që ndodhin sot në shoqërinë tonë, pra nëse vjen momenti që të vendosni të bëni imoralitet apo jo, do të vjen shejtani me pakon e arsyetimeve më të fuqishme që tashmë i ka, kur juve do t'ju thotë se burri ju tradhtoi shumë lehtë. Çfarë keni ju tashmë? Jeni kaq e marrë që ju të mendoni ta ruani nderin e tij kur ai nuk u kujdes për të ruajtur raportet tuaja të ngjashme dhe do të zbehet pastaj ajo perdja, ai mosguximi juaj, ajo frika e Zotit që unë kisha dashur ta quaj kështu, për të rënë në imoralitet tashmë do të zbehet.
përkundrazi, mundohuni që ju t'i rregulloni marrëdhëniet bashkëshortore me burrin tuaj dhe kjo nuk do të ndodh vetëm me dëshirën tuaj, por ju avancohuni që të jeni sa më e fuqishëm, me personalitet sa më i fuqishëm dhe këtë krenari ju e fitoni vetëm atëherë kur i bëni 5 herë në ditë në sejdë Allahut, sepse ai që nënshtrohet ndaj të gjithë fuqishmit, Allahu e fuqizon mbi të dobët. Kjo është rregull. Këtu ne i japim fund këtij problemi që deri më tash ka arritur tek ne. Kemë dhe një problem të një natyre të ngjashmë, i cili është shumë i zgjatur dhe shikuesi thotë se ka arritur tek ne diku 3 herë dhe ne ndoshta e kemi anashkaluar, Allahu e di më së miri, ose ne nuk kemi qenë të vëmendshëm, ose nuk e kujtojmë se e kemi anashkaluar, si do që tjetë, është problem i stërzgjatur, unë nuk do të lexoj të tërin, pra një burr dhe një grua që thotë që 2 dekada jemi të martuar, kemi pra 20 vjet martesë, ose mbi 20 vjet martesë, kemi problemet që prej fillimit, por edhe në periudhën edhe në dekadën e fundit, kam problem me bashkëshorten e cila është shumë kokëfort, dhe nuk merr vesh. Pra, të gjithë urdhrat që unë ja jap në familje, ajo nuk i konsideron. Thot, më besoni, kam turp edhe ti shpalos problemet që unë i kam me atë bashkëshorte, mirë po, nëse ju dyshoni, ose vlerësoni se unë kam gabuar, lirisht më thoni se ky është gabimi juaj, dhe unë do ta përmirësoj. Por edhe të njëjtën kohë, nëse ju përmendni një metodë, thot, përmendeni, se si përmirësohet dhe unë do t'ju tregoj a kam provuar apo jo. Si pas me e thot, nuk kam lënë metodë që nuk e kam provuar se si ta përmirësoj gjendje në familje. Kur unë i them bashkëshortes time që të jetë më kursimtare, si në çështjen e rrymës, si në çështjet të tjera, ajo thot nuk ja vë mendjen kësaj gjëje, derisa unë të jem në shtëpi ndoshta nga pak thot, mundohet që ta merr atë mësim, por edhe atë me shumë arrogancë. Ndërkohë që unë kur dalë prej shtëpisë, nuk ka diçka prej porosive të mija që asaj ja lën shenjë. Thot, unë hidhërohëm shpesh herë me te. Unë edhe nga njëherë edhe e mallkoj, nga njëherë ndoshta edhe fyj, sepse ma plas zemrën, me gjithatë nuk duroj që të më zej gjumi në ndonjë natë para se unë të kërkoj falje tek Allahu dhe edhe kur ajo nuk i kryen detyrat e saj bashkëshortore ndaj meje që të mos e mallkoj atë, Allahu thot unë ja fali edhe pse ajo nuk e din. Për këtë arsye, pra ky vëlla, ky bashkëshort kërkon që të di se ç'është gjendja, e sidomos kur thot dy fëmijët që ne i kemi veç situatat konfliktuose janë të pa anashkalume edhe në sytë e fëmijëve, saqë ka rast kur unë jam obliguar që ta nxjerr nga shtëpia dhe fëmijët kur kanë pa atë pamje janë irrituar dhe unë thotë e kujtoj si gjendjen dhe pamjen më të keqe se si i kam shkaktuar fëmijëve këtë pamje jo të mirë që nëna e tyre të del nga shtëpia. Mundohem thotë që të mos sillen dhëmshëm ndaj saj, por ajo është sido që tjetë është e padëgjueshme. Nuk dëshiroj që të shkurorzohem, sepse ajo fundi fundit është nëna e fëmijëve të mi, por të njëjtën kohë dëshiroj që të përmirësohet gjendja, sepse kështu mu nuk shkohet dhe nuk kalon jeta. Unë kam provuar që t'i them asaj që të shkojmë bashkë tek ndonjë hoxhë të konsultohemi dhe ta gjejmë fajtorin, ajo nuk pranon dot. Unë thotë jam munduar që ti them po shko ti vetë dhe bisedo me gruan e ndonjë hoxhë dhe të ngjashme dhe paraqite problemin me cilin do hoxhë që ti don, ajo prapë thotë nuk pranon një gjë të tillë dhe nuk është në gjendje pra që të del dhe të barazohet në fakt ose të del para drejtësisë së dikujt që ndërmjetson. Në këtë mënyrë pra jeta ime me të është shumë e vështirë. Unë përgjigjen përfundimtar i respektuar vëlla nuk mund ta jap tani këtu sepse problemet e imta civile që janë ndërmjet bashkëshortëve është vështirë dhe është po ashtu e pa shëndetshme që ne detajet problemet e një familje t'i paraqesim para të gjithë shikuesve, por
Ajo që dua të them është se personaliteti bashkëshortor duhet të ndërtohet mbi baza shumë të shëndosha. Burri duhet të jetë bashkëshort burr në sytë e gruas së vet. Në rast se e humb këtë personalitet dhe në rast se ti nuk shënon burri për gruan tënde, mos mendo se ajo të respekton për bashkëshort. Dhana sjeltas, një grua që e humb feminitetin e saj dhe bie nga sytë e bashkëshortit të saj për rolin dhe detyrat e saj që i ka karshi ti, mos të pret respekt prej ati burri. Ju me domos, edhe pse ajo nuk pranon që ju të dilni para dikuj, unë këtu ju thras që ju me domos duhet që para një hoxhe të dilni dhe të shihet gjendja reale juaj, pra jo vetëm ju që keni paracitur problem, por të shihen edhe arsyetimet e saj, të shihen edhe kundër argumentet, të shihen ndoshta edhe argumentet e saj plus që mund t'i ketë kundër jush, dhe që të dy të merreni vesh se do ta përfillni porosin e njerëzve të mençur e që ju rekomandojnë sidomos në ndritën e fjalëve të Allahut dhe të fjalëve të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Në rast se gjeni gatishmëri për një gjë të tillë, atëherë është gjithçka në rregull. Në rast se ajo me domos nuk pranon që të del para dikuj, atëherë në bazë të përshkrimit që ju keni bërë dhe të temperaturës që lëshojnë shkronja që ju keni shkruar, pra prej mlefit dhe prej jetës së shumë të vrasht bashkëshortorit që keni, unë nuk e mendoj se shkurorëzimi është gjë më e keqe. Ndonëse nuk thërras kur në shkurorëzim, ndonëse mundohem që gjithherë të bashkëshortët të gjejnë mirë kuptim dhe të pajtohen, por në një gjendje të tillë, ju që shkeni përshkruar, pa e pas parasysh unë, pala tjetër se çfarë thot, pra gjithë një po i referohem kësaj ane, në bazë të asaj, është absurde që të mendohet që të kalëni jetën me tutje bashkë me te. Sepse ajo juve në këtë formë ju maltreton. Ju maltreton psikikisht, ju maltreton pra në jetën tuaj të përgjithshme dhe për këtë arsye, ti do të t'ja shfaqësh vendimin tënd se unë do të divorcohem me ty dhe nuk dua të jetoj pavarësisht të ardhmes së fëmijëve, sepse jeta jote tashmë është e padurueshme. Me të, andaj, para se të mrini deri te ky hap, a je në gjendje, a je e aft, a je e gatshme që ti të dalësh para një trupi, nuk i thëm gjykuës, po para një trupi udhëzues, udhërrëfyes, i cili ju flet me fjalët e Allahut dhe me fjalët e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, pra që të drejtoheni dhe të zotoheni me njëri tjetrin se do ta respektoni njëri tjetrin para se të ndodh një gjë e tillë. Në rast se edhe kjo nuk ndodh, atëherë ndërmerri masat tua dhe largohu, sepse shkurorëzimi asnjë të mirë tjetër nuk e ka jashtë kësaj. Kur jeta është e pamundshme dhe ty të sjell në këtë gjendje saqë edhe fillon të dyshosh në namazin tënd ose të ngjashme, në adhurimet tua, atëherë çfarë është më interesante që të kalohet jeta deri në fund me një bashkëshortë e cila të zbeh besimin, të largon nga adhurimi, të largon nga përkushtimi ndaj Allahut, por të bën që çdo herë të preokuposh me të dhe pa rezultat. Largohu. Shkurërzimi fundja këtë rrugë ka të mirë që kur një ditë prej ditëve përkundër pikëllimit, mërzisë që do ta kesh për fëmijët ndoshta dhe të ardhmen e tyre se do të mbeten pa nën afër ose pa babain afër, megjithatë është një frymarrje e lehtë dhe e lirë që ti tashmë pas dy dekadave tortur psikologjike do të jetosh i qetë. Kjo është porosia ime. Ne kemi edhe probleme tjera që na kanë arritur deri më tani. Fillimisht do të bëjmë prapë një shkputje, një promo, do të kthehemi pas pak, qëndroni me ne.
Selamu alaikum, rikthehemi në emisionin e drejt për drejt, kam një problem, pra do të parasjesim një problem që na ka arritur me shkrim, në fakt në regji është konfirmuar pyetjet me telefonat. Thot një nën, kam një shqetësim dhe kërkoj që të më tregon një zgjidhje, thot djali im është i fejuar para 4 viteve me një vajzë. Kohë të fundit, djali thot ka pas një gjendje jo të mirë me stresin dhe e fejuumja e vet është anku dhe një ditë prej ditëve thot familjet jemi mbledh. Në atë mbledhi nuk është përmendur fare ndarje. Mirë po, thot që 2 muaj këta kanë humbur kontaktin tërsisht dhe edhe pse djali tash është mirë dhe është pendukje, thot ndonë se nuk ka përmendur më herët ndo një ekses që ka ndodh, thot është pendu prej asaj gjendje jo të mirë që ka qenë dhe e dën shumë tash të fejumën e vetë vajzën. Ka shkuar, thot, disa herë, thot, vendeve ku ajo vajza zakonisht pra është gjindë, mirë po nuk e ka parë dot. Shqetësimi im është shumë i madhë pasi këta e kanë dash njëri tjetin dhe a ka ndë një zgjidhje si me jabë që me i bashku prapë këta dy. Allahu ju shpërbleft. Amin. Allahu të gjithve na shpërbleft për punë të hajrë dhe të mira. Në fakt këtu, kjo shqetësim i kësaj nënë që bën në emër të djalit të saj, në emër të një të fejuari që fejesën e kanë zgjatur për plot 4 vite, në fakt pra këtu nuk guxojmë që të mos i përmendim defektet që përmban kjo situatë, e që nuk është e vetme, nuk është madje edhe e rrallë sot në shoqëri. Fejesat kanë filluar të stërzgjaten, madje në mënyrë tepër të pa arsyeshme. Fejesa është premtim për martesë në konceptin islam, është premtim për martesë. Kur një familje me një familje tjetër binë në kontakt respektivisht dy të rinjt, çiftit që dëshirojnë të martohen, dhe baba i vajzës, pra së bashku me vajzën, i premtojnë faktikisht lidhin miqësi që ata më vonë të martohen, pra kjo është fejesë e që më vonë pra kur rëzohet me martesën. Në të kaluarën, varsisht pra prej vendeve dhe dihet se në vendet tona është gjykuar me kanun dhe jo gjithherë në çdo vend ka mbizotru një kanun, nëse më i njohuri është ai i lekës. Pra, periudha e qëndrimit nën unaz, i ka thënë populli, pra në periudhën e fejesës, ka zgjatur prej 6 muaj deri në 1 vjet. Dhe nga fejesa ka qenë zatën edhe turp të kërkohet martesa e vajzës dhe e djalit para se të kaloj kjo periudhë, pra 6 muaj më tepër pak e deri në 1 vjet. Të rralla janë rastet kur një fejes është shtyr dhe nëse është shtyr më shumë se 1 vjet, ajo ka ndodhur zakonisht për shkaqe ose të papritura ose burri ka qenë ushtar derisa ta përfundon shërbimin ushtarak, ose është pritur që ata të përfundojnë ndërtimin e një shtëpije derisa ajo të rrumbullakohet dhe gjëra të ngjashme që janë të kapshme. Kaloi ajo periudhë dhe sikur fejesa filloi të merr atë kuptimin e vet më origjinal që në fakt të jetë premtim për martesë dhe ai premtim për martesë jo me domos duhet të zgjat një vjet dhe nuk ka nevojë. Dhe ishin disa vite më vonë që kur do që ndodhej fejesa, në rastin e parë të volitëshëm për të dy palet, pra në pajtushmëri për palen e djalit dhe të vajzës, vinë të deri të marveshja e dy familjeve për martesën e dy të rinjve, sidomos kur ndodhte që të ishte stina e verës, sepse edhe roli i gurbeqarve pra ishte që determinon të shumë datat e martesës së një familje, së një qifti pra në këtë rast, një familje kishte dikë në gurbet, me kalimin e kohës, thuese u bën
shumica absolute e familjeve shqiptare kosovare që kishin gurbeçar pra të cilët i pritnin në pushimet verore. Dhe kështu pra stina e verës edhe vazhdon të mbetet stina më e begat sa i përket martesave. Mirë po, sot tashmë jemi me një dukuri tjetër e cila jo që është rikthyre e situata e zgjatjes së periudhës së fejesës, por ajo është deformuar tërsisht. Dhe këtu kam për qëllim pikrisht këtë që dua të them, dhe që e thot në fakt edhe kjo nën. Pra, për 4 vjet kanë ngelur të fejuar. Shtrohet pyetja, si është e mundshme që 4 vjet të jenë të fejuar? Fillimisht, të respektuar shikues, unë vetë po amësën një pyetje të cilin do t'ju përgjigje. Pra, mund t'i thoni ju hoxhës pse a është haram të mbetësh i fejuar në një periudhë të gjatë kohore? Unë ju them se jo, nuk është haram. Dhe nuk do të thotë se koha për cilin flet Kur'ani apo tradita profetike e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam se sa guxojmë të jenë dy njerëz të fejuar dhe sa duhet të zgjat fejesa aty nuk është e precizuar të respektuar shikues. Mirë po, megjithatë, nuk është e gjatë. Ne këtë do ta elaborojmë çështjen e fejesës. Mirë po, nga regjia më bëjnë me dije se tashmë kemi një telefonat për të mos lënë shikuesin tanë të presë gjatë, atër ne do të inkuadrojmë telefonatën. Po? Selam aleikum. Aleikumus selam, rahmetullah. Desta një pyetje, hoxh. Urdhoni. Mas pati ju përshëndes për emisionet, programet, Allah e shpërblet. Falenderit, zoti ju dhasht të mira. Jini shpërbo një punë të madhe, një punë të tashme, dhe që Allah ju shpërblet më të njëna. Falenderit shumë për inkurajimin, zoti ju ruajt. Kështu të është puna, nëse dikon familje, është të bo sihire për i familjes. Dikon e vrenë shpi, po. Po? Dhe më thonë edhe e vërteton të amon, që është të bo. Qka duhet me ndërmor ndaj ati personi? Dhe më thonë është prej të afrëmën e familje, jo se vetëm bashkjetoni, por është prej të afrëmëve. Jo, bashkjetojmë. Po, në regu. Bashkjetojmë, shumë të afrë. Tamam, e kja atështë. Në regu, selam aleikum. Aleikum selam, zotë i ruajt ju. Atëherë pra, ishim duke folur për bisedën e brengës e këti shikusi do t'i qasimi më vonë. Pra, periudha e fejesës, tashmë, zgjatë me afat të panjohur dhe pa arsye. Unë them se, mund të jetë fejesa e zgjatur dhe në këtë kohë, mirë po, me gjithate, rendi praktik i sahabëve edhe i generatave të më vona, nuk jep të kuptohet se fejesa mund të zgjatë deri në 4 vjetë, në 5 vjetë, 2 vjetë, 3 vjetë, të ngjashme. Le të nalim i pak dhe të elaborojmë. Fejesa pra është premtimi i djalit se do të mërë këtë vajzë dhe premtimi i vajzës së bashku me babën e vetë se nuk do të shkon dikun tjetër, por te këtë djalë. Për këtë arsye, pra, nuk lejohet që të fejuarën të kërkojnë të tjerët. Atëherë, kur ky premtim, kur ka filluar pra që njëri prej çiftit të ndihet për tjetrin dhe anasjeltas, a ka aspekt psikologjik që mund të na arsyetoj se ata bënë që këtë gjendje të pritjes të kenë të stërzgjatur? Ata mezi presin që zemrat e tyre që tashmë fillojnë të lidhen, fillojnë të mendojnë për njëri tjetrin, dhe këta ende akoma nuk e kanë të lejuar që të bashkjetojnë, që të rrinë bashk, që të vetmohen bashk, ma dhe të komunikojnë, sepse statusi i fejesës nuk i jep të drejt as vajzës e as djalit që ata të vetmohen ose të trajtojnë njëri tjetrin për bashkëshort. Derisa kjo është gjendja, atër pse zgjat fejesa? Dhe a thua vallë
sot i kem të rinë tanë, ashtë të durushëm dhe ashtë të turprushëm para familjeve që sikur në të kaluarën, ta mbaj vetën dhunshëm një vjet pa u martuar edhe të mos i përmend babajt dhe familjarëve se unë dëshiroj që të martohem para se të kaloj një vjet? A është kjo gjendje e turpit sot? Sigurisht se jo. Por çfarë po ndodh? Sot po ndodh se kemi marrë kompetenca, ingerenca nga martesa, i kemi inkorporuar në fejes, dhe në këtë mënyrë ta shpritja do të mund të jetë e zgjatur sa të duash. Pra thjesht, i riu me të rinë, dalin, argëtohen, luajnë, qëndrojnë bashkë, vetmohen, shkojnë të njëri tjetri, kalojnë në bujë njëri me tjetrin e të ngjashme, dhe ata qëndrojnë në statusin e të fejuarve në një afat të pacaktuar dhe tashmë durimi i tyre është krejt ndryshe. Madje, nga njëherë, për ta martesa do të ishte problem. Sepse, do të kufizohi ajo vajzë që tashmë në emër të dashurisë ndaj burrit, tash të futej në rendin bashkëshortor, në rendin familjar të martesës, të respektoj pra dhe prindrit e ti që në këtë rast sa i respektojm prindrit e ti vjehrin, atëherë më mire ka që të jetoj me prindrit e saj, dhe anasjetës, këtë djalë në vend se të kufizohet dhe të futet në rendet martesore, në jetën të kufizuar martesore, tash kjo është një bilbil që fluturan, thjesht në ndërkohë kjo ka një femër të cilin e quajnë për bashkëshortë kurdon, dhe janë prishur këto rende, janë prishur këto koncepte, sa që deri në situata të pak nashme në sjellin dhe thuhej se gjithherë pra kove të fundit dëgjojnë për këso lloj fejesash të stërzhatura që në fakt nuk janë në bazë të mësimeve islame. Këtë e themi me përgjithësi, nuk janë në bazë të mësimeve islam. Nëse ju mund të dëshironi, mund të qëndroni edhe 4 vite, edhe 5 vite pa u martuar, rrini të fejuar, por rrini vetëm si të fejuar. Vetëm unë mendoj se fejesa me konceptin islam, nëse është kështu e stërzgjatur, atëherë ajo do të jetë fejes në harres. Aja femër të ka thënë se unë ty do të marrë, dhe ti ke thënë se unë ty do të marrë. Për 5 vjet nuk ka ndodhur që të kërkohet vërtet kurorëzimi, vërtet një qahu dhe të caktohet data kur ajo do të transferohet në shtëpin martesore, atëherë vërtet do të harrohet ajo. Mbadje, kësaj që unë i ju qasa deri më tani, disa kanë preferuar një mënyrë tjetër që të ikun haramit. Si, edhe të mos rinë në statusin e të martuarit, por as të fejuarit. Por thjesht çfarë bëjnë? E bëjnë kontratën martesore, një qahun, dëshirojnë pra që t'i gëzojnë të gjitha të drejtat martesore, por dëshirojnë që t'ju ikin të njëjtën kohë përgjegjësive martesore. Dhe shka bëjnë këtu? Ata thonë ne jemi të fejuar, të kurorëzuar, por jo të martuar. Një gjendje e tillë do të lejohi për pak javë, për periudhë shumë të shkurt kohore, por jo që të ndodhë një kurorëzim, dhe ai kurorëzim pastaj të jetë pa afat të caktuar, dhe në një prej momenteve të vijmë deri te ajo që quhet paknarësi, sikur në këtë rast edhe thjesht humb lidhja e këtyre dy të rinjve, dhe shtrohet pyetja, cili është statusi i vajzës? A është një e shfejuar apo e shkurorëzuar? Do të dihet një gjë e tillë. Në aspektin islam, pra, ajo që ka vënë kuror, në rast të prishjes së kurorës, e meriton pra edhe mehrin, e meriton pra statusin e të shkurorëzuar të vejës. Mirë, po kjo epitet nuk i pëlqen atyre vajzave, natyrisht, as atyre familjarve, sepse ata thonë, ende ne nuk e kemi përcjell në gjuhën popullore vajzën. Ata kanë vënë kuror, por nuk e kanë përcjell vajzën. Thjesht, unë bëj thirrje me këtë rast që të rinjt, të cilët bashkohen, lidhen, krijojnë pra lidhje miqësie, bëjnë fejesën, të mos e zgjasin martesën. Me këtë nuk aludoj që sa më shpejt ta bëjnë kurorën, por unë them që sa më shpejt ta bëjnë martesën. Madje, nëse ata
e din gjendjen e tyre, e din statusin e tyre, se nuk kanë mundësi që para një periudhe të caktuar, ta zëm, para 6 muaj të bëjnë martes, atër preferenca ime do të ishte që ata në fakt askuror të mos bëjnë. Sepse, vallahi, është shejtani ai që çdo të martuar i rrinë në kokë dhe mundohet që pastaj të fut armisin në mesin e tyre dhe t'i ndaj ata. Dhe kur do t'i ndaj ata, do t'i ndaj si të martuar në një mënyrë, në një anë, dhe si të pa martuar në anën tjetër dhe thjesht do të denigrohet statusi i njërit dhe tjetrit në shoqëri, por edhe do të denigrohet edhe personaliteti edhe autoriteti i njërit dhe tjetrit. E sidomos në këtë rast më rrezikuar është vajza. Pra, të shpejtohet me kurorëzim dhe në këtë rast apel prindërve që të mos lejojnë të bëhet kurorëzimi në rast se edhe premtimi ose gjërat për martesë nuk janë deri diku të afruara njëra me tjetrën. Derisa kjo të mos ndodh, atëherë të mos lejojnë që të vazhdohen këso lidhjesh dhe të thjesht pra të jenë lidhje krejt miqësore, pastaj në fund nëse vjen deri te një situatë e pakëndshme tani të mos dim në atë lëmsh ku ta gjejmë fijen se si ta trajtojmë atë problem. Është shumë e lehtë që një çift i cili nuk ka një jetë të gjallë dhe të lumtur dhe dëshirojnë të ndahen, është shumë e lehtë që të ndërmerren hapat të ndarjes, të shkurorëzimit, të divorcit. Është shumë e lehtë që dy të fejuar kur ndahen të ndahen si dy të fejuar, premtim për martesë thjesht, ajo është e cila ka qenë e fejuar, por farë dëmi nuk është bën ndaj saj. Dhe ky ka qenë i fejuar thjesht, edhe atë mund ta merr një tjetër beqar, edhe kët mund ta merr një tjetër beqarish. Mirë po, në rast se po ndërlidhen dhe po përzihen gjërat, atëherë po përzihen edhe statuset dhe trajtimet në shoqëri. Sidoqoftë jetë, derisa ju dy familje të jeni mbledhur në këtë rast pra dhe keni debatuar për çështje, nuk keni bërë fjalë për ndarje, mirë po tash ka 2 muaj që ju ka humbur kontakti dhe ju tash keni vetur, është shqetësim shumë i madh dhe çfarë të bëjnë këta me njëri tjetrin si ta fusin dashurinë, atëherë shumë thjesht e respektuar nën e këtij ideali, ju derisa fejesën e keni pas zyrtare dhe jeni të miqësuar me këtë familje që 4 vjetë, edhe kur e keni pasur problemin e dy përfarsuzve të juaj të familjes, dy protagonistëve kryesor, djalit tuaj dhe vajzës në atë rast, jeni mbledhur familje që të debatoni rreth kësaj situate. Atëherë, ju, si pale djalit, ju takon që të shkoni një natë, pra ti me burin tënd, pra, tek pala tjetër, tek pala vajzës, dhe ti pyetni se çfarë është gjendja. Nëse jeni në statusin e fejesës, ka të drejt, pala e vajzës, ka të drejt, vetë vajza të shprehë mos interesim për vazhdim të jetës me djalin tënd. Dhe statusi fejesës ja lejon asaj që të bëjnë ndarje pa dashjen e djalit ose pa dashjen e palës suaj. Në rast se ju jeni të kurorëzuar, atëherë ndryshon gjendja. Pra janë të kurorëzuar djali dhe vajza, atëherë vajza nuk mund të ndahet thjesht me këtë lehtësi, por ajo duhet të ofrojë argumentet dhe në mënyrë që të jetë e lirë pastaj për martesë me dikë tjetër, duhet ta marrë edhe bekimin e burrit, thjesht të ndodh shkurorëzimi, të ndodh shqiptimi i shkurorëzimit prej gojës së tij, që ajo më pas të lirohet nga kjo kuror, të bëhet e shkurorëzuar që të mund të vej kuror me dikë tjetër. Përndryshe, një femër derisa të mos e zgjidh kurorën e parë nuk ka të drejtë të vej kuror me dikë tjetër, sepse kurora e saj, sikur dua të them, ajo e ka vetëm një vegë me cilën mund të kurorëzohet dhe ajo nëse është e lidhur diku nuk mund të shfrytëzohet lidhja me dikë tjetër, pra është e pamundshme dhe e pa arritshme. Thjesht shkoni, debatoni, shihni se ku janë gjërat, ku kanë arritur gjërat në mes të dy të rinjve dhe mundohuni pra të shfaqni edhe ju edhe një herë gatishmërinë se dëshironi që djali juaj të vazhdojë jetën dhe të martohet me vajzën e atyre. Ti tregoni se djali problemet që i ka pasur tashmë nuk i ka, i ka te i kaluar dhe se antipatia e ti eventuale është shëndruar në simpati ose është kthyer në gjendjen e mëparshme dhe atëherë pajtohuni përsëri dhe shkoni në këtë mënyrë, gjeni gjuhë të përbashkët. Por ndryshe, nuk është serioze ta them kështu, nuk është serioze që ju të vraponi të gjeni se ku gjendet vajza dhe ashtu të diskutojnë vetëm të rinjt dhe kaq.
nëse jeni fejuar, si thot populli, jeni miqësuar dy familjet me burra, atë ndajuni me burra, shkoni, debatoni, nëse e shihni mosgatishmërinë e tyre, atë gjërat nuk shkojnë dhun shumë, nuk shkojnë me zor. Nëse e sheni të kundërten, atëre le të punojnë ata me vajzën e tyre dhe ta bindin që ajo duhet t'i kthehet këtij djali me të cilin që 4 vjet kanë qenë të fejuar. Kaq sa i përket këtij problemi. Ndërkaq problemi i cili na erdhi drejt për drejt nga vëllai me telefonat dhe i cili mendoj se do të jetë edhe problemi i fundit që do ta elaborojmë sonte, që është shumë shqetësues kur ai thot nëse dikë në familje e gjen se po bën sehir, po bën magji. Dhe në fakt cili do të duhet të ishte hapi i radhës. Vërtet kjo është pyetje tepër ngacmuese e ndjenjave dhe emocioneve. Është pyetje e vështirë sepse problemi të respektuar shikues del tek vet ai që bën magji. Cilës fe i takon ai person? Dietarët kanë folur në kohë të hershme rreth kësaj çështje. Dhe pavarësisht emrin se çfarë e mban personi që bën magji. Le ta ketë edhe Muhammed, edhe Abdullah, Hasan apo Hussein, personi i tillë del nga besimi. Derisa bën magji, konsiderohet mos besimtar. Ky është mendimi më i fuqishëm të cilin e japin dietarët islam të gjitha mëdhëheve. Me divergjencat e tyre rreth hapave që duhet të ndërmerren ndaj personit, gjithnjë e them në shtetin i cili gjykon me fenë Allahut. Pra, a duhet të vritet me njëherë, apo duhet të kërkohet që të pendohet dhe të mbahet në burg derisa nuk pendohet? Pra, me dallimet e tyre, me gjitha të, nuk kanë dallime rreth trajtimit se ai që bën sehir, ai që bën magji, ai fillimisht ka bërë kufër dhe veprimi i sihrit është kufër. Që do të thotë se për të arritur magjistari deri në fazën për të bërë magji, për të pasur aftësinë e bërjes magji, me do mos ai do të ketë bërë kufër në një mënyrë apo tjetër. Pra kufër, kur e themi, do të mos besohet Allahu ose të nëpërkëmbet diçka prej fesë Allahut ose prej librit Allahut. Dietarët përshuajnë edhe më detajisht se si mund të ndodh ai kufër. Unë nuk jam interesuar që sonte këtu të shpalos ato fletësira dhe ju siguroj se vërtet cili do prej atyre veprime që i ndërmer magjistari për të bërë magji dhe për t'i nënshtruar gjendet mosbesimtar, gjendet që shkaktojnë probleme tek të tjerët, për t'i nështruar dhe për t'i pasur ai në dispozicion, që përmes tyre pastaj t'i u shkaktoj tjerve magjin, atër me do mos ai ata duhet t'i lidh me kufrin që e bën. Pra duhet të merë besën e iblisit, këtu pra, është fjala, dhe vepra e ti e ndyt, me do mos pra nuk pranohet ndryshe deri sa të mos jetë mohim i dishkafit prej parimeve të besimit që i ka. Ky është problemi. Dhe çfarë të veprojmë nëse personi për cilin ne po flasim, magjistari, mund të jetë antar i familjes. Allahu i ruajt të gjithë antarët e familjes tek muslimanët sidomos, që ndihen fetar, që kanë ndjenjë fetare, thjesht është vështirë për ta që të përjetojnë se antar i familjes bën veprat të cilat janë të mosbesimit. Me gjitha te, ne duhet të themi inna lillahi wa inna ileyhi raji'un, të Allahut jemi dhe të gjithë tek ai do të kthehemi, se cili për vetë vete do të jep llogari. Kullu nefsin bima kasabat rahina, çdo njeri do të jetë peng i veprës së vet, dhe ne
sikur që do të vdesim në mënyrë individuale, do të varrosemi në varrët tona individualisht, ashtu do të ringjallemi dhe do të japim llogari individualisht, secili për vetveten fundja. Megjithatë, ne na brengos kur bëjmë fjalë për kufrin e të afërmit, por megjithatë është dita kur është më e madhe se problemet dhe dëshirat që të jemi me antarët e familjes, pra jau me jefirru l-mer'u min ekhihi, wa ummihi, wa ebihi, wa sahibetihi, wa benihi, li kulli mri'in minhum jau me idhin, shënun ju gnihi. Ashtë aja dita gjykimit kur do të nabën të harojmë të gjithë njerëzit e afërm. Do të ikë vëllaj prej vëllajt, do të ikë një djali prej nënës, prej babajt, do të ikë burri prej bashkëshortes, do të ikë babai prej fëmijëve të vet, të gjithë pra do të jem të preokupuar me çështjen e tyre. Për këtë arsye pra, kur ne nuk kemi se çfarë të bëjmë me të afërmit, atëherë nuk kemi se edhe pse të mbesim peng të tyre. Çfarë të bëjmë me personin, atëherë çfarë duhet të bëjmë me çdo person në familje që në një mënyrë tjetër pra nga kjo bën kufër. Çfarë do të bëjmë me personin i cili mohon ringjalljen? A të pak të e në këto raste? Të shumë të e në këto raste. Qëfar të bëjmë me personin i cili e fyën Kur'anin? Qëfar të bëjmë me personin i cili nuk e besën Muhammedin sallallahu alaihi wasallam për profet, për pejgamber? Qëfar të bëjmë me personin i cili mohën ndo një pjesë të Kur'anit? Qëfar të bëjmë me personin i cili denigran personalitetin Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, denigran pjesë të Kur'anit e të ngjashme për veprat e kufrit? Të gjitha këto, pra, ne çfarë duhet të bëjmë me ata njerëz? Duhet të bëjmë, pra, sikur ka ardhur në hadithin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam: "Men ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi." Kur ju e shihni në një të keqe, nëse nuk arrini që ju me thirrjen që i bëni në besim këtyre personave, duke i sqaruar se statusi i tyre do të jenë përgjithmonë në xhehenem. Kjo mund të jetë nëna, kjo mund të jetë bashkëshortja, kjo mund të jetë motra, kjo mund të jetë po i përmend më shumë të gjinisë femërore, sepse edhe në fakt ata që bëjnë se herë më shumë janë të kësaj gjinie në bazë të asaj që përshkruhet në për libra. Megjithatë mund të jenë edhe meshkuj. Kjo mund të jetë edhe babai, mund të jetë edhe vëllai, mund të jetë edhe bashkëshorti. Pra të gjithë këta që janë të inkorporuar në sihr, duhet t'i bëjmë të qartë se janë të rrezikuar që në dynjë dhe ahiret ta humbin besimin. Humbja e besimit do të thotë që ata kurrnjëherë të mos gëzojnë faljen dhe rahmetin Allahut. Ata duhet, në atë rast, do të jenë të mallkuar në dynjë dhe ahiret. Atëherë, nëse ata prapë vazhdojnë, duhet që në vardë prej ingerencave që i ke në familje edhe raporti jëtë që është me atë person. Nëse ti e në një raport më të lartë, atëherë ke obligim që ta ndalësh. Ke obligim që ta ndalësh. Të mos e lirosh që ajo të bëj, ose ajo të bëj veprën e magjisë. Sepse nga magjia pastaj dhe ju vetë rrezikoheni. Nga ajo që përshkruhet në për libra, magjistarët për të dhënë provimin pas kufrit që e bëjnë, ata duhet që magjin ta ushtrojnë ndaj të afërmëve të tyre. Zakonisht familjarët e magjistarëve rreth i tyre i afërt preokupohen me probleme serioze. Sepse ata janë në përcjellje të vazhdueshme dhe janë gjithmonë të rrezikuar prej sihrit të atyre. Ti nuk ke mundësi që të ndërmerrsh ndonjë hap më vendimtar, më agresiv, por megjithatë, derisa ne këtu në vendet tona nuk kemi ligj që flasin për gjërat të tila, në vendet islame ekziston, sepse prej mësimeve islame, ndonë se shumë shtete, edhe atje janë laike, por me gjithat nuk i mohojnë mësimet e Kur'anit, atëherë merët dispozita e islamit rrëth vendimi shëriatit rrëth magjistarit dhe dënohët me ligj. Tek ne pra nëse thirët në policia ose bët ngrit padi ndaj një personi se bën magji, deri më tash nuk ka ligj i cili do ta dënonte. Mirë po, megjithatë, magjistari është i rrezikshëm për shoqërinë dhe kur ata identifikohen, duhet të eliminohet veprimtaria e tyre.
Unë nuk po them duhet të eliminohen, unë po them se ata fillimisht duhet të kërkohet që të heqin dorë nga magjia, sepse magjia është vepër e padukshme dëmtuese ndaj të tjerëve. Vepër e padukshme, pra nuk është një krim ndaj të cilit ti mund të ruhesh. Dhe të njëjtën kohë është dëmtuese, nuk është pra vepër vetëm pse është e fshehtë dhe edhe kur është e mirë quhet magji. Jo, ajo është vepër që e dëmton dikë. Ajo dëshiron ta lejë tregtarin pa shitje, dëshiron ta lejë dikë pa fëmijë, dëshiron të mos i shkojë shkolla dikujt, dëshiron që të shkurorzoj një çift bashkëshortore të ngjashme. Pra thjesht personat e tillë do të duhet të dënoheshin. Pra ju përdorni ingerencat tuaja, varësisht prej raportit që keni, përdorni edhe mjetet. Nëse mundeni ta ndalni fizikisht me dorë, veprojeni ashtu. Nëse nuk mundeni, atëherë gjuha të mos ndalet dhe këtu nuk kem fazë të tretë. Duhet që vazhdimisht të kërkoni nga ai person që të heqë dorën nga ky veprim i dytë dhe të njëjtën kohë. Natyrisht duhet të keni parasysh se tërheqja e magjistarit prej magjisë të njëjtën kohë është rrezik për ta sepse shejtanët ata i kërcënojnë se nëse ti heqë dorë, ne atëherë do të bëjmë ty keq. Mirë po, sigurojeni ato raste se nëse ata praktisin diçka për hir të Allahut, Allahu ju a kompenzon me diçka më të mirë. Ata përgëzojni se nëse ata e praktisin magjin për hir të Allahut dhe nuk i dëmtojnë të tjerët, Allahu do të jetë më i fuqishëm në mbrojtjen e tij kundër atyre shejtanëve. Mos i dëgjojnë kërcënimet e tyre, por thjesht të përcjellin mësimet kuranore, të dëgjojnë Kur'an, të falin namazin dhe ata fare nuk do t'i prek e keqja. Kjo do të ishte përgjigja ime edhe për ju, i respektuar vëlla, Zoti ju ruajt nga çdo e keqe dhe inshallah ju bën të bereqetshëm në thirrjen tuaj në hak dhe ju largon nga çdo vepër e ndytë. Atëherë kështu kemi arritur edhe deri te fundi i emisionit ton të sonëtëm, pra ishim drejt për drejt në kam një problem. Deri takimin ton të radhës në javën e ardhshme, ju lënë në kujdesin Allahut. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.